Stuhia e nxjerr sërish në sipërfaqe pyllin 4500 vjeçar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Stuhia Francis ka zbuluar nga thellësitë e ujit një pyll të përmbytur që prej 4500 vitesh në ales. Sipas studiuesve mendohet se bimët janë pjesë e pyllit Gaelod, pjesë e legjendës që shoqëron mitin e mbretërinë së mbytur të ales. Ekspertët mendojnë që pylli I lashtë ka qenë rreth 4.5 kilometra I gjatë dhe shtrihej përgjatë bregut, para se të përfundonte në shtresa të shumtërore dhe ujë deti. Por zbulimi I ri, që ndodhet disa kilometra larg një tjetër pjesë e pyllit të zbuluar disa vite më parë, tregon se masivi pyllor ka shtrirje shumë më të madhe. Sipas legjendës, mijëra vite më parë, mbretëria e Ales shtrihej për rreth 35 kilometra sipërfaqe, tashmë të përmbytur. Por një pakujdesi për të menaxhuar fluksin e ujit në kohë batice bëri që toka të përmbytej.